Brandon Bënja nga Geek Room, sa e zotrinë është sot me ne për të folur për të reja teknologjika në qëndrin gjarë të mëdha nga tri prej gigantëve të teknologjisë. Për cilat do flasim dhe jo vetëm, për nisim, Brandon, mirëmëngjes, mirë se ngjarë. Mirëmëngjes, me Apple-in dhe prezantimin e Unleashed, quaj? Unleashed. Në fakt, i gjithë të torin... U lëshua nga zinxhirët, Apple-i, po? Po, u lëshua nga zinxhirët, po i gjithë të torin, në fakt, është muaj i teknologjisë. Të gjithë apasionuarit pas teknologjisë se quajnë Techtober. Jo Oktober. Në fakt, po. Ajo që përbëri më shumë lajmë, në fakt... Edhe në mund të quajmë Tektori, pra. Tektori, okej. Pra, gjatë të Tektori, ajo që përbëri më shumë lajmë, ishte fakti që tre evente shumë të rëndësishme u rënditën njëri pas tjetrit. Pra, të hënën të kësa jave ishte Apple, pas tyre ishte Google të nesërme, dhe një ditë më vonë, pra dje ishte Samsung. Në fakt, do të nisim të flasim pak më shumë për Apple, duke qënë se është kompania që pati prezentimet, po themi, më të shumta dhe krijoj më shumë interes të publiku. E njësë me Apple. Njësë me Apple që prezentoj kufjet e reja. Pra AirPods 3 u prezentuan këtë të hënë, janë kufjet cilat në dizajn janë më të vogla se një vit më parë. Ndryshimi i vetëm në teknologjin është Spatial Audio, pra është një cilësi e reja audios. Ja ku i shojmë, këto janë po. Po, këto janë kufjet e reja. Dhe bateria e cilat zgjatë gati 6 orë, po themin një përdorim të vetëm, por sigurisht ka dhe kasët në cila ka një kozgjate prej po thuaj se 6 karikime është të plota të kufjeve. A, po mirë, atër shkon mjaftushëm. Shkon shumë mirë, mendoj që ndoshta 2-3 ditë dhe ishte shumë mirë. Ka një trek për këtove një fare rivaliteti, sepse janë dhe ato badzë dhe Samsungu që e di që edhe ato pëlqehen. Si që ndronë, kush është të rinë, plus pas e kompani tjera që mund provojnë në andë? Po, është një teknologi e cila është gjithmonë në rritje, kufjet që quen badzë në termin e përgjithshëm. Sot vinë në modele nga më të ndryshmet. Kemi kompani kineze nga njërë anë që mund t'i prodhen edhe me 5 euro. Sigurisht që cia nuk është ajo që të gjithë do të kërkoni. Me gjitha të është një lojt teknologjie, kufjet e cilat janë të aksesueshme, po themi për gjithë. Sigurisht rivaliteti me i madhë që ndronë me disë Apple edhe Samsung, por po thuaj se gjitha kompanit që janë sot në trek, përfshirë Huawei-in, Xiaomi-in, gjithë kompanit e tjera, kanë versionet e tyre të kufjeve. Dhe do t'jenë të kushtushme, si që janë zakonisht gjithë aksesorët e Apple? Nisin nga 179 dolar, por kësa radhe kemi 3 versione. Kështu që sigurisht shmimet do rritë. 179 dolar për kufjet e reja të Apple Airbuds. To janë treshi, modeli 3. Mirë, nuk kanë qenë vetëm kufjet apo që prezentoj Apple? Jo, nuk kanë qenë kufjet, dhe në fakt kufjet morën shumë pak vëmëndje, pasi produkti që morën më shumë vëmëndje ka qenë MacBook-u i ri, i cili erdhi në dy versione, në 14 dhe 16 inç, dhe u shoqërua me shumë, nuk po them polemika, po me shumë komente, sepse ishen dhe pozitive dhe negative. Pozitive sepse në fakt... E pam që të dy pra shpinë mbi shpinë, edhe 14 dhe 16 inç bashkë atje. Pozitive sepse ekrani kësaj radhe është 120 Hz, që do të thotë ti mundet të shijosh akoma më shumë filmat dhe mbi të gjitha gaming, pra kur luan. Frekuencë lartë. Frekuencë shumë lartë, dhe kjo është diçka shumë pozitive, e cila gjithashtu u shoqërua dhe me një kamera Full HD në pjesën e përparme. Pra, në botën ku jetojmë, ku është shumë e rëndësishme që ti të kesh cilësi shumë mirë në Zoom, në Skype, sigurisht edhe kamera duhet të jetë shumë mirë. E po të përgjigjet me një kamera që do lejoj që këto imazhet, po themi, të jenë edhe akoma më të qartë. E punojmë të gjithë përmes. Sigurisht. Por, ajo që bëri në fakt krijoi pak polemika, ishin disa ndryshime që solli Apple në MacBook-un e ri. Vendosi një notch. Notch është pjesa e sipërme që ne jemi mësuar ta shohim vetëm tek smartphone-i. Pjesa e sipërme e cila fshe kamerën. Ato baluket pra. Ajo baluk e famshme pra. Dhe kjo do të jetë. Në mënyrë të panevojshme është shtuar notch-i, po e quajmë kështu pra. Edhe tek... Në fakt, nuk është as pak normalje tek një laptop. S'kishte pse, se ka pas më përpara. As kush nuk ka pas, jo vetëm Apple-i, dhe në fakt të ditë të gjithë pristin që në iPhone 13, që u prezentua një muaj më parë, të hiqej. Dhe jo vetëm që nuk u hoqë ka iPhone 13, por u shtua këtu. Dhe një tjetër gjë... Mendoj që kjo është kokderizëm nga ana e... E më mirë, është një... Apple-i thotë që ne nuk e ishim, ne do da mbajmë këtë zë, bëjmë si një feature, pra është si një gjëtë... Jo da mbajmë, për dhe shtojmë edhe tek MacBook-u. Por nga ana tjetër, Apple duket se ka pranuar një gabim që ka bërë gati 6 vite më parë. Nga vitit 2016, 5 vite më parë, deri sot, çdo MacBook i cili dilte në treg, shoqëroi vetëm me, po themi, portat USB. Pra, nëse ti do të doje të lidhësh një HDMI apo kufjet, do duhet të merresh një tip adapteri i cili shtohej në pjesën e jashtme. Tani Apple ka rikthyer të gjitha portat. Dhe ndoshta në mënyrë të heshtur ka pranuar që ka funksionuar dashur. Edhe USB-C do të ketë? Ka USB-C sigurisht, ka USB, ka HDMI, ka të gjitha pra llojet.
ka dhe vendosje për për po shikoj se kishin përmirësuar gjithashtu edhe audio, special audio atje, pra që ky laptop mund të shërbejë pra si shteti, ndoshta në një dom hoteli apo për filma, për të luajtur muzikë për qejf. Okej. Mirë, po ky telefoni Google ç'është ky? Se këtë se kishim dëgjuar, unë nuk isha informuar për këtë. Duke parë materialet që po përgatisim për ty. Ka vite, por si ka mundësi ka ishte në pak. Në fakt po. Ti ke dëgjuar sot sepse ky me sa duket është smartphone i cili ka bërë më shumë buj, është më i shumë prituri nga Google, pra ishte dhe duket se do të jetë Pixel 6. Po. Dhe duket se do të jetë më vërtet revolucion nga Pixel 5, 4 dhe gjithë versionet e tjera. Siç e shikojmë ka një dizajn shumë unik në pjesën e pasme. Kamerat nuk janë vendosura në formë, po themi katrore, siç e ka sot Samsung edhe Apple. Mhm. Vazhdon të shtrirë pra në një vijë, po. Të shtrirë në një vijë. Kjo ishte prezantuar që nga gushti sepse dizajni dihej, por nuk diheshin specifikat, të cilat janë konfirmuar gjatë eventit të ditës së martë. Vjen në dy versione, Pixel 6 dhe Pixel 6 Pro. 6-ta ka 2 kamera, Pro-ja ka 3 kamera. Veçanta kësaj radhe është se Google ka prodhuar një procesor të tij. Për herë të parë Google po tenton të mos përdor procesorin Snapdragon, i cili përdoret përgjithsisht nga telefonat celular, por ka prodhuar një procesor të tij. Dhe e veçantë tjetër është se në fakt gjithmonë në çdo produkt Pixel, ajo çfarë e ka bërë të veçohet Google-in janë fotot në errësirë. Pra Night Photos gjithmonë kanë qenë shumë të mira në Google Pixel. Sa konkurrencë. Dhe kjo nuk dihet pse. Dhe tani Google këtë e ka përforcuar duke thënë se fotot tona janë gati 150 herë më të mira në ndriçim të ulët. Kjo sigurisht 150 herë më të mira se sa një vit më parë të konkurrencës. Se sa një vit më parë, jo, se sa një vit më parë. Pra ky është një celular, po flisim pak me Alonën ndje pra për të, i cili ajo që ai thash unë, duke ditur më pak se sa ti, është shquaj për fotot. Gjithmonë domethënë edhe nga emri Pixel që vjen nga pikselat e fotove. Pra gjithmonë Google i ka dashur që të bëj telefon dhe se jemi mësuar me Google-in vetëm për shërbimet, Gmail dhe etj, po ky është një telefon fizik i prodhuar nga kompania Google dhe kamera apo fotot janë një gjë që e veçon atë nga konkurenca. Mirë, një arsye më shumë sepse shumë njerëz e marrin telefonin e ri pikërisht për fotot, kështu që edhe një diferencë shumë e madhe për ta mbyllur është edhe çmimi. Nis nga $650 për versionin po. Shumë i ndershëm. $650 dhe $850 për dy versionet, krahasuar me po themi minimalisht 1000 euro që nisin versionet bazë të iPhone-it edhe të Samsung-it. E fundit me Pixel-in, ata që i kanë, kam dëgjuar që flasin mirë përgjithsisht për to. I ka Pixel 6-ta të dhënat, po themi që të konkurrojë mirë, te fotot është më mirë se këta të tjerët, por për gjërat e tjera e mban veten. Absolutisht, i ka të gjitha dhe mbi të gjithë përdoruesit që kanë një Pixel janë të parët që marrin versionin e ri të Androidit. Pra, së bashku me Pixel 6-ta u prezantua dhe Android 12, i cili përdoret Samsung-u, po themi. Po, përdorin gjithë përveç Apple-it. Sot po themi nga data 28 që ndoshta i bie mbas një jave, i cili që është data që del në treg, po. Kushdo që do të blej Pixel 6-ën dhe kushdo që sot ka një Pixel mund të kalojë nga Android 12. Ndërkohë të gjithë përdoruesit, qoftë edhe përdoruesi që ka Samsungun më të shtrenjtë, i duhet presin ndoshta fundin e vitit për të marrë versionin e ri. Po mirë, Samsungu ç'bën ndërkohë që këta konkurrentët e vet bëjnë këto prezantime? Samsungu bëri një event 20 minuta, i cili në fakt pritej shumë, ose më sakt, është një event i cili erdhi si... Duhet të bëjmë ne diçka. Duhet të bëjmë ne diçka, po. Ose diçka që e kishin ruajtur, sepse ishte si një vazhdim i eventit që ndodhi një muaj më parë. Një muaj më parë, Samsung prezantoi dy smartphone të palosshëm, pra Z Fold 3, Z Flip 3, kufjet edhe orën sigurisht, dhe ky ishte part 2. Ishte një event i cili gjithë pristin çfarë do ndodhte, shumë pristin të dilte Noti, sepse Noti ende nuk ka dalë, nuk dihet nëse do dalë apo jo. Shumë të tjerë pristin një version më të lirë të S21. Se Note ka qenë një variant i cili ka ecur goxha. Ka ecur goxha. Ka përdorur, ka qenë relativisht. Ka ecur goxha dhe personalisht mendoj që nuk do të kthehet më në treg, sepse për momentin Samsung po fokusohet shumë tek pajisjet e palosshme. Dhe dy eventet në vit që Samsung organizon është gjithmonë ai i janarit për Galaxy Sun, i cili vazhdon të jetë i njëjtë, dhe eventi i shtatorit i cili këtë vit pritej të ishte Note, siç e tham, por nuk ishte. Eventi i djeshëm thjesht ofroi 49 kombinime të ndryshme ngjyrash në momentin që ti do të duash të blesh Galaxy Z Fold 3. Pra kishte vetëm një gjëre që solli Samsung. Kjo ishte vetëm një gjëre. Dhe përveç kësaj kishte edhe një bashkëpunim me një kompani dizajni në Francë, e cila kishte bërë dhe ajo dizajnet printimet e tyre të kufjeve të orës. Pa, pra, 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 dhe ti e merr në ngjyrën e zeza apo në ato dy kombinime të bazë,
kushton 999, pra po themi 1000 euro. Nëse ti do të porosisësh kombinimin tënd preferuar, do të kushtojë 100 euro më shumë. Çka ecur kjo? Folë, unë edhe jam i sigurt për këtë, më thënë drejtë. Palosjet. Palosja e kësaj gjëse është tërhequr, është pëlqyer? Atëherë nga njëra anë për të siguruar ty, Samsung këtë vit ka prezantuar një garanci prej 3 vitesh. Pra çdo person do prishet, a ke parasysh gjëse? Ajo, pra, nuk të bind shumë. Do të presim për ta parë, sepse në fakt është e vërtetë sepse vitet e kaluara ka treguar një farë dobësie në pjesën e ekranit, por këtë vit Samsung për të dy pajisjet fol do ofrojë garanci deri në 3 vite. Do të thotë, është edhe koha që përdorë një celular para se të përdorë një celular. Dakor, mirë, interesante gjithçka që ti the, por këto ishin të fundit që vin. Por me që të keni këtu se na kanë ngelur pak flasim shpesh për këtë Squid Game, e lexojmë shumë dhe në mediat online dhe të tjera dhe ky serial i cili po bën namin në Netflix, por që është vjen gjithmonë me shumë shqetësimi që ajo çka ndos në film mund të kthehet në realitet dhe po tenton të kthehet në realitet. Dhe nëse kjo do të ndoshte, cili do të ishte problemi? Pra çfarë për çfarë duhet të shqetësohemi? Është një fenomen i cili unë mendoj se është shtyrë shumë nga promovimi shumë i madh. Nëse e shohim në Netflix Squid Games, personalisht nuk do të thoja që është seriali më i mirë, seriali më fantastik, por është seriali, po, sigurisht e parë sepse u shtylla nga shumë të tjerë, po. Nga shumë të tjerë dhe sigurisht do ta shohësh, do bësh pjesë të bisedës me miqtë. Është vërtet që në Facebooku do ndryshoi emër? Po, është vërtet. Po nuk kemi shumë info për këtë gjë, sepse është gjithçka kështu e hermetike, normal, ndoshta s'kan gjetur emrin mbase. Jo, mendoj që çdo gjë është gati. Fitet për një emër, po, dëgjova një emër, po kam një version, po. Na thuaj se unë nuk e di këtë. Tech blog. Okay. Tech blog. Tech blog ishte një që u përmend, po nuk e di se sa e vërtetë është tani. Po pse nevoja për ndryuar emrin, s'e kuptoj. Lajmi doli dje në mëngjes nga The Verge, që është një media teknologjie nga më të famshmet në botë. Emri nuk do të ndryshojë aplikacionit, pra këtë duhet ta themi. Pra aplikacioni do të vazhdojë të quhet Facebook, okay. Por kompania mëm që sot quhet Facebook, e cila ka Instagram, WhatsApp dhe Facebook si aplikacion, do të ndryshojë emër. Kjo, duke qenë se sipas asaj çfarë kemi lexuar, duke qenë se Mark Zuckerberg nuk kërkon më që kompania e tij të njihet si një kompani e rrjeteve sociale, por kërkon ta zgjerojë fushën e saj. Mm. Dhe në fakt e ka vërtetuar kohët e fundit me syzet VR, të cilat gjithmonë e më shumë po investon. Interesante, të gjithë këta koloset e teknologjisë pra mundohen të diversifikohen në fusha tjera në investimi për të ardhmen. Nuk mjafton më shumë vetëm po. Po sepse edhe kjo është kam shiven ose ndrysho ose vdis është dhe nuk do presim shumë për emrin e ri sepse konferenca e prezantimit konferenca e përvitshme e Facebookut ku do prezantohet dhe emri i ri është 28 tetor. Po dhe emri me shumë mundësi do të merret vesh edhe më përpara. Pra nuk do të jetë më Facebooku që është kompania më, po Facebooku do të jetë vetëm njëri ndër produktet e kësaj kompanie të quajtur. Kush e di se si një version pra që qarkullon. Është tek blog, le të shohim nëse. Shumë të reja nga teknologjia këtë radhë. Faleminderit Brendo që ishe me ne dhe që na ndihmove të kuptojmë më shumë.